Kishin një fletë. Pa qa më shtria ju aty? Ua sa të luta si ti. I një publiku, shpirti jam. Kjo është një presion budalla që po i bën, që është 18 vjeç. Edhe nëse kjo thot jo, e dina që e ka mu kap me Ja neve. kemi zonin a janë në shtëpi që asaj qike. Me fol për diçka, me debatu për diçka, me jep menimin e vet, s'ka çka bën, e qaf Edin, e qaf Tonin. Pse nuk jam përqaf me asnjë djalë në mënyrë të keqe, a kupton? Do vish tash? Këm bo më një keq, me sa? Jo, pse? Një keq, me sa? Jo, më e pse? Se nuk vishin një fletë, po. Si e solli, se shi si e solli ajo keq kuptimin me qëllim e bëri intrigën. Po Ajo po, është mo, intrigante. këto reagimet e të me e kem pa nevojshme. Ne ta tregojmë Po vetë. jo, more shpirt, se s'po duhe mu sill pa lidhje. Po jo, s'ka qa ta më shtria tregojmë jo se aty. Por sa të pa lidhje, do në më qitë prej tartit. A të shkuna t'ja zojna ba? I ka. Qa? Është shtrati i lirë, vish nëse do me barë rëmuj vetë. Lirë shtrati, për qara, po dhëmë po shkina po shtrijë, nëse kjo e bën të lovi, është problemi i saj, në mandej. Edhe nëse kjo thot jo, e dina që e ka mu kap me neve. Po. Po. Ha? Po, kjo nuk ka për dy persona shpirt. Nësa duket njerëzit s'du me u marrë vesh këtu me të mirën. Okej, rast se s'du me u marrë vesh, s'kemi çaj bëjmë. Belin. Ai të e kuptu që s'po do me fjet me ty. Ha? Po jo me nisa një Nuk të e muhabet ban njëri, normal, nuk janë të e dy ban njëri krevate mu do një keq, s'po do me fjet me ty. Jam shumë Është diçka ka ajo me ty. Ajo si për S'po do me fjet qika me ty, zamër. S'po do me fjet me ty qika, zamër. shumë me keq, për zotin. Po më janë mirë që i bëjnë njerëzit me kesh. Edhe i sillet meshkujve vërdall, sa një përqafim, sa një përqafim. Po. Jo, shpirti jame, nëse je qasi tipik femne, se gocat e Mund vinim të dyja bashkë. Ua sa të luta si ti. E niva diçka që më tha, çka tha? O, shpirti jam për me fliq, je ti këtu me fliq. Benit, A u kry? Benit. A u kry? Kjo është një presion budalla që po i bën, që është 18 vjeç. A ja keni zonin, a janë në shtëpi që asaj qike. Me fol për diçka, me debatu për diçka, me jep menimin e vet, jo me debatu, me jep menimin e vet ose diçka, s'ka çka bën, e qaf Edin, e qaf Tonin. Kush ti vjen, do me thonë, se cili ma shkollë. Pse nuk jam përqaf me asnjë djalë në mënyrë të keqe, a kupton? Edhe plus ma ceki Edin, kurse unë Edin deri sot, deri tani as që e kum përqaf dorën ja kum zgat, hiç ma shumë. Famën je, a e pak vetën. Po kupton, ata e marrin zhak mas veti që ashtu hajt. Momenti që ajo të nxjerr nga vetja dhe plas sherri, ajo arrin qëllimin e vet. Ajo u mundu me më nxjerr nga vetja, Po, mu pra? afru qështu të ftyra, por nuk boni asgjë, thjesht e nxjerri veten keq. Ajo u sjell keq ndaj teje. Nëse vjen të kërkon folje, Benita. Benita u sjell keq. I thash është marrë në mosh, thash nuk ka të nevojë, thash ty mi shku fytyrë. Hiç mos më viz në shpirt. Fare Po aty. mundija që close nuk ishe ardhë, po Unë lojrat mu... Po do në vizite. Se ne kam arsye pse nuk jam të jam shumë, se jam Okej. shumë mirë këtu. Okej. Mos u bë hija e dikujt. Jo, jo, Mos u bë hija e dikujt. Unë nuk dua asnjëherë mu shfaq në prime të debatu me çiftin e Benitet, sepse ajo nuk është as pak në nivel të emin, pse më ranën to? Edhe se kishe zanat një rast njerëzve të tyre, sepse je të gjiru të letë. Tu ma lujt mangupin, gangster, gangster. Opa, opa. Jo, po se s'po të nga. Vesh ti shuba ti pa se po ndihmën. Të thera si gjel detin mbi të trion. E lype! mbajt ajtë rritmë edhe një. Në lëndova, je normal ti. Jo, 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 Benita. Sht, sht. Ai ti të qëlloj, ti të qëlloj. Oj, nuk jam të e gjujtë, ne! Prisi, prisi, se unë tani do flas me produksionin edhe po t'jetë këshu që do funksionojë këshu montimi, unë s'kam ndërmend me zjatë ecurin këshu këtu. Alba, Me ma deformu Alba, gjithë informacionin. Alba, nëse do me dëgju, dëgjo. Asgjë. Do ju dëgjoj juve shumë mirë edhe ju do më dëgjoni mua shumë mirë. Ne do të dëgjojmë ty. Patjetër, patjetër që i kemi gjitha. Më dëgjoni tani shumë mirë, se gjithë pak. Alba, Alba, ti nuk e ke, Alba, pusho, nuk e ke fjalën, nuk t'erdh mundësia. E ke pa çka ke bo, tash po reagon. Aman, ajo çka ke bo ti nuk justifikohet, nuk justifikohet. Nëse do me dëgju, nëse do me dëgju dhe me diskutu përndryshe, mos u ripërsërit. Nëse do me dëgju, nëse do me dëgju, ne nuk dëgjojmë ty derisa ti bërtet kështu, as nuk ta jap fjalën, as nuk ta jap fjalën, as nuk ta jap fjalën. Nëse ke ftyrë, qëndron aty brenda dhe e diskuton si e rritur që je. Kaq. Kaq.